الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Disa gjykime rreth aktit të martesës. Akti i martesës është ndër aktet që kanë shenjtëri në legjislacionin e pastër islam, saqë Allahu i lartësuar e ka quajtur marrëveshje të rëndë. Për të shkak, duhet patjetër të ruajmë disa norma, rregulla para se të plotësohet si hak. Nuk lejohet kryerja e aktit të martesës nëpërmjet mjeteve të komunikimit moderne, si celularit dhe të ngjashme me të, sepse në legjislacionin islam kujdesi për ruajtjen e ndërt është i madh. Këtë gjykim e ka dhënë deklarata e organizatës studimore të fikut islam dhe si përgjigje e komisionit të përhershëm të fetvave. Nuk lejohet që muslimani të bëjë martesë formale vetëm në dukje. Kjo lloj martese formale është martesa që bëhet për interesa të tjera dhe jo për qëllimin kryesor të martesës. Pra, nuk lejohet bërja e aktit që nuk ka për qëllim dhe dobi atë që në të vërtetë duhet të ketë akti i martesës. Shembull, martesa për të fituar dokumentat e qëndrimit ose pasaportën e një shteti të caktuar dhe për qëllime të ngjashme me këto. Këtë fetva e ka zgjedhur Sheikh Bimbazi dhe gjithashtu Komisioni i Përhershëm i Fetvave. A lejohet bërja aktit në xhami? Lejohet, sepse nuk ka argument që ta ndaloj. A lejohet akti i martesës së muslimanit me një grua prej fetarëve të librit, kristiane në kish? Ky akt nuk lejohet dhe muslimanit nuk lejohet ta shfaq ose ta bëj aktin ku martohet me muslimane ose kristiane në kish, edhe nëse kjo bëhet pasi është martuar me të, kjo për shkak se ka përngjasime kristianët në ritet dhe simbolet që ndjekin në martesat e tyre.